Tani do të shkruajmë konfiguracionin elektronik duke filluar nga elementi me numër rendor 87, Franciumi, deri te elementi me numër rendor 102, Nobeliumi. Kur të shkruajmë formën e shkurtuar të konfiguracionit elektronik për Franciumi, do të shohim se ky ka konfiguracionin elektronik të gazit inert që është radoni dhe në orbitalin 7 ka një elektron. Pra, tani bëhet fjalë për konfiguracionin elektronik të elementeve të periodës së 7. Se si shkruhen këto konfiguracione dhe çfarë karakteristika janë, do të shohim në vazhdim. Po fillojmë me konfiguracionin e franciumit. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10, 4p6, 5s2, 4d10, 5p6, 6s2, 4f14, 5d10, 6p6 dhe 7s1, ose konfiguracioni radonit 7s1. Pastaj, elementi me numër rendor 88 radiumi, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10, 4p6, 5s2, 4d10, 5p6, 6s2, 4f14, 5d10, 6p6 dhe 7s2. Te elementi me numër rendor 89 aktiniumi, kemi 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10, 4p6, 5s2, 4d10, 5p6, 6s2, 4f14, 5d10, 6p6, 7s2 dhe 6d1. Pra, fillon të plotësohet orbitalia D për herën e 4-t dhe forma shkurtuar natyrisht radoni 7s2, 6d1. Elementi me numër rendor 90, toriumi, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10, 4p6, 5s2, 4d10, 5p6, 6s2, 4f14, 5d10, 6p6, 7s2 dhe 6d2, ose radoni 7s2, 6d2. 91, protaktiniumi, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10, 4p6, 5s2, 4d10, 5p6, 6s2, 4f14, 5d10, 6p6, 7s2 dhe 5f2, 6d1, ose radoni 7s2, 5f2, 6d1. Pra, këtu fillon tani të mbushet orbitalia F. 92, urani, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10, 4p6, 5s2, 4d10, 5p6, 6s2, 4f14, 5d10, 6p6, 7s2, 5f3 dhe 6d1, ose radoni 7s2, 5f3, 6d1. 93. Neptuniumi, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10, 4p6, 5s2, 4d10, 5p6, 6s2, 4f14, 5d10, 6p6, 7s2, 5f4 dhe 6d1. Ose radoni 7s2, 5f4, 6d1. 94. Plutoniumi, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10, 4p6, 5s2, 4d10, 5p6, 6s2, 4f14, 5d10, 6p6, 7s2, 5F6 dhe tani nuk kemi elektron në orbitalin D të plutoniumi, pra orbitalia F mbushet me 6 elektrone. Të elementi me numër rendor 95, americiumi, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10, 4p6, 5s2, 4d10, 5p6, 6s2, 4f14, 5d10, 6p6, 7s2, 5f7, ose radoni 7s2, 5f7. Kuriumi, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10, 4p6, 5s2, 4d10, 5p6, 6s2, 4f14, 5d10, 6p6, 7s2, 5f7, 6d1, ose radoni 7s2, 5f7, 6d1. Pra dhe këtu fillon orbitalia D me një elektron. Pastaj të berkeliumi kemi këtë konfiguracion, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2,
3 për 6, 4 së 2, 3 dhe 10, 4 për 6, 5 së 2, 4 dhe 10, 5 për 6, 6 së 2, 4 për 14, 5 dhe 10, 6 për 6, 7 së 2, 5 për 9. Pra, nuk kemi elektronin në orbitalin D. Dhe forma shkurtuar radoni 7 së 2, 5 për 9. Te kaliforniumi kemi 1 së 2, 2 së 2, 2 për 6, 3 së 2, 3 për 6, 4 së 2, 3 dhe 10, 4 për 6, 5 së 2, 4 dhe 10, 5 për 6, 6 së 2, 4 për 14, 5 dhe 10, 6 për 6, 7 së 2 dhe 5 për 10. Ose forma shkurtuar, radoni 7 së 2, 5 për 10. Einsteiniumi, 1 së 2, 2 së 2, 2 për 6, 3 së 2, 3 për 6, 4 së 2, 3 dhe 10, 4 për 6, 5 së 2, 4 dhe 10, 5 për 6, 6 së 2, 4 për 14, 5 dhe 10, 6 për 6, 7 së 2, 5 fë 11, ose forma shkurtuar radoni, 7 së 2, 5 fë 11. Fermiumi, 1 së 2, 2 së 2, 2 për 6, 3 së 2, 3 për 6, 4 së 2, 3 dhe 10, 4 për 6, 5 së 2, 4 dhe 10, 5 për 6, 6 së 2, 4 fë 14, 5 dhe 10, 6 për 6, 7 së 2, 5 fë 12, ose radoni, 7 së 2, 5 fë 12. 101 Mendeleviumi, 1 së 2, 2 së 2, 2 për 6, 3 së 2, 3 për 6, 4 së 2, 3 dhe 10, 4 për 6, 5 së 2, 4 dhe 10, 5 për 6, 6 së 2, 4 fë 14, 5 dhe 10, 6 për 6, 7 së 2 dhe 5 fë 13, ose forma shkurtuar radoni, 7 së 2, 5 fë 13. 102 Nobeliumi, 1 së 2, 2 së 2, 2 për 6, 3 së 2, 3 për 6, 4 së 2, 3 dhe 10, 4 për 6, 5 së 2, 4 dhe 10, 5 për 6, 6 së 2, 4 fë 14, 5 dhe 10, 6 për 6, 7 së 2 dhe 5 fë 14. Ose forma shkurtuar, radoni 7 së 2, 5 fë 14. Ju gjithashtu pra mund të ndalë një videon dhe të analizoni konfiguracionin e se cilit element deri ku pra janë analogjit dhe prej cilit fillojnë ndryshimet për të pasur një pasqyrë më të saktë dhe më reale kur keni të bëni me shkruarin e konfiguracionit të ndonjë elementi kimik.